Shqipëria është një vend i pasur me lumenj që sjellin jetë dhe bukuri në çdo cep të saj. Midis tyre Drini shtrihet si një artere kryesore, duke sjellë ujërat e tij të kulluar nga malet veriore drejt detit Adriatik. Me energjinë e tij dhe rrjedhën e fuqishme, Drini ka qenë gjithmonë një simbol i forcës natyrore dhe jetës që e sjell për tokat përreth. Mati është një lum i vogël, por i rëndësishëm për zonat që ai kalon. Ndihmon në furnizimin me ujë të fshatrave dhe qyteteve, duke sjellë qetësi dhe jetë në tokat përreth tij. Më pas kemi edhe një lum të vogël, por shumë të bukur në afërsi të Shkodrës, që quhet Kiri, një lum i vogël që rrjedh përmes luginave dhe fushave, duke dhëruar një pamje të qetë dhe duke ndihmuar zonat përreth me ujë të freskët. Ky lum i vogël është një kujtesë se çdo rrjedh uji ka historinë dhe bukurinë e vet. Pastaj më në jug kemi Vjosën, e njohur si lumi i fundit i egër i Evropës. Rrjedh i lirë, duke kaluar fusha pjellore dhe malet e larta, duke mbajtur ekosisteme të rralla dhe një bukuri të paprekur nga njeriu. Ajo tregon se natyra mund të ruhet edhe në shekullin e modernizimit. Më tutje kemi Osumin, që formon kanjonet të thella dhe mahnitse. Rrjedha e tij e fortë dhe e bukur është një destinacion i famshëm për turistët dhe një thesar natyror i papërsëritshëm. Osumi tregon se edhe lumenjtë e fuqishëm mund të jenë paj të bukur sa të veglit, duke kontribuar në mozaikun e mrekullueshëm të lumenjve të Shqipërisë. Kështu pra, nga jugu në veri dhe anasjelltas, nga Drini dhe Kiri, Mati, Vjosa dhe Osumi, lumenjtë e Shqipërisë rrjedhin jo vetëm ujë, por dhe jetë, histori dhe një thesar të natyrës së pakufishme që Zoti i ka falur pa mas këtij vendi të bekuar.